Për shëndetje, juftoj të bëjmë një udhtim në labirintet e shpirtit njerëzor, përballë realitetit të zynë shqiptar të viteve 30 në shekullin 20. Në këtë udhtim, do të na shoqëroj një prej poetëve shqiptar që i shkon më tepër cilësimi poeti skandaloz. Dhe pa dyshim që ky është Migjeni. Migjeni do të na e tregoj që në titull se ka zgjedhur lirinë si mënyrë të tij të shprehuri në artin poetik. Vargje të lira, duke u shmangur vargut me rim tradicional, mendime të lira, duke shembur të gjitha tabut, morale, politike, shoqërore, fetare të kohës, dhe ndjesi të lira, duke ju drejtuar instiktit dhe duke shkruar me gjuhën e ti. Gjatë udhëtimit ton, ne do të na udhëheqin kangët e Migjenit, dhe këto janë kangët e ringjalljes, kangët e mjerimit, kangët e përndimit, kangë në vete, kangët e rinis, kangët e fundit. Që në krye të titulli i përforcuar, dy fishi përforcuar, parathania e parathanjeve, e cila në fakt është poezi, Migjeni në paralajmëron se do të shkruaj për dilemën e njeriut në përmjet pyetjeve pendes që Zoti i bën vetes. Çfarë krijove dhe në përmjet pyetjes thirje që njeriu i drejtohet Zotit. Zot, ku je? E vetëmja përgjigje që vjen për këto pyetje është ironia e poetit. Letë lexojmë disa vargje. E njeriu nuk e di, a është Zoti pjella e ti, apo a i vetë pjella e Zotit? Se tash s'po dihet ma, kush është Zot e kush njeri. Duket sikur poeti e ve dhe lexuesi në provë, me pyetje, a je gati të lexosh një libër blasfemi? Në fakt, lexuesi asaj kohe nuk ishte aq i gatshëm për këtë mënyrë të shkruari, por ne jemi dhe do ta ndjekim poetin deri te kangët e tij të fundit. Ecim tani në ritmin entuziast të kangëve të ringjalljes, në atë birë të shekullit të ri që plakun e lam në shetnin e ti. Po cila është kjo shetni? Me qëfar ka lidhje shetnia? Ka lidhje pikërish me ato dukuri, me dogma, me tabu, të cilat pengojnë ecjen për para. Betejat e të rinjve do të jenë të reja. Ato do të zhvillohen në një trual tjetër, jo në një trual që ishte kafshat e uaj, por në një trual të ri. Kini kujdes, poeti ynë nuk është kundër moshës, kundër plakjes biologjike, por kundër mentalitetit të vjetruar, që kthehet në thumb, si që thot ai, në tru të njerëzis. E pra, nëse ky thumb do të ri atje, plaga do të jetë gjithmonë e mahisur. Daj, ai thumb duhet hequr që truri të rigjenerohet, të rigjallërohet. Këtë qëllim të Migjenit do ta gjejmë pothuaj në të gjithë poetikën e tij, por asnjëherë një lloj me forma të reja. Dëshirën e tij për realizimin e qëllimit, Migjeni e lidh me lindjen e njeriu, por jo me yll në ball, që do të bëhet lider për njerëzit e tij, por që në fakt, në aktualitetin shqiptar, Migjeni nuk e gjen. Të luftojë ky njeri për liri, ti udhëheqi njerëzit për liri. Por çfarë lirie, sepse lirinë e gëzon dhe gaforja, pra nuk është fjala për atë liri naturale, por fjala për lirinë në mendimin e lirë dhe ndërgjegjen e lirë. Vazhdojmë tani të jemi në tinguj dhe jehonat e kangëve të ringjalljes. Thirjet u drejtojnë vullneteve të ndrydhuna, të shtypuna, po cilët ishin ata, njerëzit e shekujve të kaluem, shtypur, prej titajve të tërbuem. Ata duhet marrin hovin e viganve që të mund të përballojnë thundrat e titanve. Zgjimi ndërgjegjes kombëtare bëhet në përmjet himnizimit të Iliris, por poezia e Migjenit këtu do të ndryshoj nga poezia e Rilindsve. Naimi të but, i duaj Perëndia, si dritë e mirësis që vjen prej saj në vendin e ti.
Ndërsa kushtrimi të Pashkovasës, kur ai tha se feja e shqiptarit të shqiptaria. Ndërsa Migjeni do të shkojë më larg, ai do t'ia drejtojë të gjitha shigjetat hyut, duke thënë se shqiptarët e kanë vetë në dorë fatin e tyre. Dalemi pak tani dhe vërejmë se aty te Koxhaku, ku është ulur një plak, do të shkëputet një shkëndi e cila do të shkojë lart në qiell dhe do të bëhet shok me yje dhe me trupat e tjerë qiellor. Paralelja bëhet me të riun, i cili shkëputet jo vetëm prej votrës, po prej mentalitetit të vjetër. Votra fiket, zemra e plakut ligështohet. Përkundër ligështimit të tij, është optimisti i të riut i cili do të puthi nesër agimin. Mos vallë Migjeni është treguar i ashpër me plakun, sepse vetë nuk e kuptoi, nuk e provoi se çfarë ishte mosha e plakës apo se si biri i të largohet nga shtëpia. Por në fakt nuk janë fare këto. Migjeni thjesht i mëshoni desë të tij se vendi i të riut është larg votrës familjare, që shpesh sa e mirë është në fëminin ton, ajo kthehet në një kurt. Dhe këto konflikte familjare nuk janë vetëm të asaj kohë, po janë dhe sot e kësaj dite. Ndaj mendoni sa i përparuar është mendimi i Migjenit që në atë kohë. Le të dëgjojmë tani këngën e Rinis. Rini, thuaje këngës më të bukur që di. Kjo është tyn Migjenin, që të nxis Rinin të këndoj këngën e vet. Po a ka nevojë të rinë që t'i nxit poeti? Po, ka nevojë, sepse dhe sot e kësaj dite ka të rinj të cilët vazhdojnë të këndojnë këngën e baballarëve të tyre, madje me zërat e baballarëve të tyre. Po në gjirin e poetit janë dhe këngët e pakëndume që ai në kufidens do të na i rrëfejë ne. Le të lexojmë disa nga këto vargje. Thellë në veten teme flen këngët e pakëndueme, të cilat ende vuajtja as gëzimi si nxori. Thellë në vetet teme këngët e mia jesin, e unë jam vulkani që fle i fashitu. Metamorfoza e këtyre këngëve në relike e qetëson shpirtin fëmijë të Migjenit. Ai do të luaj me to si që luan një fmi me lodrat, po mos harojmë se ato armë të cilat janë lodra në dorë të fmijës, nesër do të kthehen në armë të vërteta. Ndaj Migjeni, me zi pret atë diellin alegorik, letjet një diell artificial, rëndësi ka që prej ti do të dalin nxehtësi, dhe kjo energji, nxehtësia që do të shlirohet, do të shërbej, jo dhe aq për lulzim, se sa për një shpërtim, dhe për një shpërtim vulkani i cili do të sjellë një jetë të re për çdo individ, por edhe për Shqipërinë. Por nga ana tjetër, tek poeti do të ekzistojë një frikë se mos këto kanë të pakëndume do të kthehen vori i tij, dhe nuk është frika vetëm për veten e tij, i cili kishte filluar të mposhte nga një sëmundje pashërueshme. Por, është frika dhe për vullnetet e shtypuna, të cilat mund të mos kenë kohë që të realizojnë qëllimin e tyre, sepse jeta nuk është aq e gjatë, prandaj çdo ditë e jetës duhet të luftohet, të jetohet, që të arrijmë në qëllimet tona përfundimtare. Poezia këngët e pakëndume do të bëjë lidhje midis këngëve të ringjalljes dhe këngëve të mjerimit, sepse është e vetmja poezi ku fillon trishtimi migjenian. A mund të jetë e lumtur një shoqëri nëse shumica e njerëzve të saj janë njerëz të mirë dhe lypsar apo mezi sigurojnë bukën e gojës? Sigurisht që jo. Pse mjerimi është kafshat që të mbeten fytë? Parakalojnë para jush me fytyra të zbeta, sy të jeshilta, që të shikojnë si hije dhe shtrihen duart e mpita. A nuk do t'u ngelet kafshata në fytë? Sy të jeshilta, pse mjerimi bie aq shumë në sy? Sepse është kontrasti, nga që jeshilja në fakt është ngjyra e lulëzimit. Ndërsa jemi ball për ball, syve të tyre, poeti na sugjeron një këndvështrim tjetër, nga lart poshtë.
e mbita në ajri, si në qesën ti, therin qielën, kryqat e minaret e ngurta, profetën dhe shetën në fushqetat të shumë gjyrta, shkërqenë, e mirimi mirëfili ndjen tratti. Kjo është një blasfemi në trajt klitjeje që i drejton shigjetat nga poshtë lartë. Të gjithë të mirët e kësaj bote thiren me një emër në gjinin mashkullore, mirimi. Mirimi i cili si një shumësi njerëzish bëhet të fuqishëm, madhështor në shtrirjen e vetë. Por që kuptim ka fjala madhështor në këtë pikë? Po, sepse është një madhështi estetike. Në mënyrën më virtuoze, Migjenina e ka përshkruar në këtë mirim. Pra, në qovë se mirimi është i shumtuar në jetën reale, në artë, a i kthehet në një bukuri artistike, sepse e bën forca e artit migjenian të tillë. Imoraliteti është një plagë e mirimit që nga shoqërore kthehet dhe në trashëgimi biologjike, sepse kemi prishje të racës. Nepshin ka përthyes, kur mbytet vetvetja, aty zan fillin të marët, shërptorët dhe lypsat, që nesër do linden me na i mbush rrugat. Në këtë paradë, si të karnavaleve, po nëse karnavalet janë gjyra, këtu kemi të gjitha nuancat e gris. A vlen mëshira këtu? Jo, do të na thot poeti, nuk vlen mëshira, sepse mëshira e ushqen më tepër këtë mirim. Në këtë rast vlen vetëm drejtësia, dhe për ta zbuluar të drejtësi që mbetet pezull në këtë poem, ne duhet të vazhdojmë të ndjekim në udhëtimin ton poetit. Tani jemi në rrugët e qytetit natën vonë dhe shohim një grua si një hije që lëviz dy hapa para, dy hapa mbrapa. Këmbë zbathur e zemër plasur. Gruaja ngelet në të njëjtin vend, por është koha që kalon. Koha ka kaluar me shpejtësi dhe gruaja vazhdon të jetë në kërkim të shpërblimit që do t'i sjelli lumturinë. Por ky shpërblim lidhet drejt për drejt me rinin, me kohën kur ajo ishte shumë e bukur, dhe gjinte e saj shpërthenin aromë. Por tani më, ka ardhur vyshkja për të, dhe kush e do një grua të vyshkë? Po si do të jetoj kë grua hije, kur koha e rinis është shumë e shkurtër se sa jeta e saj e gjatë që i ka mbetur më pas? Simbolikisht, kjo grua hije është hija e vdekjes dhe e trishtimit që i sillet rrotull qytetit. Dëgjoni heshtje, pas një melodije të këputur. Shikoni sa bukur e thot Migjeni, melodia këputet. A thua si kur t'ishte një tel kitare, madi nuk do t'kemi pas më as inerci, është një jetë e këputur në mes. Nëse dashuria dhe sensualiteti janë krijuar për të na dhënë kënaqësi, kush më mund t'i japi kënaqësi kësaj gruaje të mbledhur kruspull? Dikujt i vjen keq dhe do t'i zgjasi një monedhë. Dikush do të derdhi te ajo epshin e tij. Po epshi mundet lumturinë e kësaj gruaje ta grisë si një çorape. A ka gjë më të shëmtuar se një çorape e grisur në këmbën e një gruaje? Nga melodia e këputur, do të kalojmë të një rim e tretun. Nuk janë vetëm gratë që vuajnë në këtë shoqëri. Edhe jeta e këti buri zotni ka kaluar si një gotë shampanj. Ky bur e ka kaluar jetën në shtretën me gratë të tjera, por ato e deshën veç për paret dhe jo për dhambët e ti. A ka më tragjike për një bur, se sa vjen një ditë, dhe e kupton se sa tragjike ka qenë jeta e tij dhe se ai nuk ka vlerë as si burr dhe as si mashkull. Mendoni se sa thellë hyn Migjeni në nërvedije njerëzore, duke nxjerrë në sipërfaqe të gjitha vesët shoqërisë në tërësi. E teksa dëgjojmë këngën skandaloze të poetit, kthejmë kokën nga një rrugës tjetër e këtij qyteti të nëmur dhe shohim një murgesh me supet e verdha që i ka puth hynia. Vini re ironin e Migjenit, pra që nuk i ka puthur as kërkush. Dhe ato janë të verdha
nga që puthja, dashuria, janë të vetme të cilat lulëzojnë një trup femëror. Miqeni në asnjë rast nuk e fyen murgeshën. Ati i dhëmb ajo grua, e cila hiret e saj femërore nuk ia fal një qenie toksore, nuk ia fal poetit, ku ai në këtë rast bën blasfemin e radhës, por ia fal ëngjëve, kur epshet e saja mundohet t'i mbysi në dhomën ku nuk hyn as drita e diellit. Nga ana tjetër, poeti do t'i shpalli luft murgeshës, kur thotë, unë dhe ti murgesh, dy skaje po të një litari, nga njëra anë poeti me lirinë e vetë, me këngën e vetë, i ndjekur nga mëkatarët toksorë dhe nga ana tjetër, murgesha, e ndjekur nga taboret e ëngjëjve. Është lufta midis botës toksore mëkatare dhe botës hyjnore të pastër. Hija e trishtimit dhe natës përhapet në këtë lagje të varfër. Aq i trishtuar është realiteti sa dhe prallat e darkës janë të vërtetat lakuriqe. Pralla mbi fëmijë rrugaça bark jashtë e me hundë të ndyta, që dorën shtrin me vjen, me lyp e ngjen me fjalë të ndyta. Këtë heshtje e prish veç një gjel në krye ngritës, po ç'mund të jetë tjetër një gjel krye ngritës në këtë lagje të varfër, ku njerëzit nuk kanë as bukë për të ngrënë. Hesht, or gjel, krye ngritës i lagjes së varfër, këtu nuk zbar drita për ty, i gjykuemje me ngord nu. Sarkazma e migjenit bëhet terse, aq e mpret si thika në fytin e gjelit të shkret. Kjo lagje e varfër është simboli gjithë shoqërisë shqiptare, në kriz të plot, ekonomike, morale, politike, fetare, që përpiqej të mbyste çdo zë të lirë sa po dilte. Migjeni, sa i fortë është në ironi dhe sarkazëm, po aq i fortë është në rebelimin dhe në kundërshtimin e tij. Dhe këtë do ta vëmë re te recitali i Malsorit. Në fakt, rebelizmi nis me një mohim, o si nuk kam një grush të fortë, ti bimu në zemër malit që zbëzan. Nga mohimi, kaloj me një herë në pohim, në nëncitet imaginata, për mes përfiturimit të poetit, kure shojim këtë vigan të shtrirë në këmbët e malsorit, e këti malsori të këmbëve kreshnike. Por pse Migjeni zgjedh pikërish personazh të ti në malsorit, pikërish për të na e dhënë në ekstrem, dramën e ti, për çfarë është ky vigan, që nuk do t'ja di për grushtin e fort të Migjenit. Është një mal që përbëhet nga kulte të vjetra, tabu, recka mentalitetesh, recka të varfrish, gjerdane me perla të pasurve, ikona apo simbole kishtare prej druri apo të lara me flori, urdhëresa të politikës e ligje të kohës, të shkelura nga vetë sunduesit, shkresurina burokratike e gjithçka tjetër, nga të cilat Migjeni vuajti gjatë jetës së tij të shkurtër. Da i themi se Migjeni tregoi të vërtetën lakuriqe, të shoqërisë, por dhe të pafuqisë së individit, sepse kur ai është një grusht i vetëm, nuk mundet të përballojë këtë mal gjigant. Vini re në tekstin e fortë, kur Migjeni thotë ky grusht është i palishëm, që tregon se ligji nuk u krijua për të mbrojtur njerëzit dhe të varfrit, por për t'i sunduar ata. Fitoria e të voglit, e të doptit mbi viganin është një prallë e bukur, por që realiteti ka treguar se dhe mundet të ndodhë dhe të realizohet. Ndaj vargu i fundit i Migjenit mbaron me të qeshurën ati që ka fituar. Migjeni është i vetëdijshëm se kjo këngë që ai po këndon është kënga e dhimbës krenare. Nuk është art për qef, tu e stolis botën me xhevaira. Jo thjesht një poezi që do të kënaqë dy të dashur duke përshpëritur në vesh në dritën e hënës vargje dashurie. Jo, Migjeni do të krijojë një art që trondit,
A ish poeti i angazhuar, që beson se me artin e ti do të ndezë shkëndijat në zemrat e njerëzve dhe do të sjellë ndryshim. Dajmigjeni e shpall vet, unë them gjëra të vërteta me vargjet e lira. Migjeni do ta pranoj vetë që në titull, se kjo që po shkruan është blasfemi. Blasfemia është përbuzja, mosnderimin ndaj Unisë dhe gjërave ynore. Por, Migjeni, i cili kishte studiuar teologji, e njihte mirë atë, nuk mund të ishte kundër respektimit të besimeve fetare. Migjeni është kundër dogmave, kundër tabuve fetare. Migjeni është kundër njerëzve të korruptuar të kishës apo të xhamisë. Migjeni ngrihet kundër mësimit skematik të fesë. Si poet i angazhuar në jetën e tij të përditshme, ai ishte shumë pranë masave të varfra të njerëzve, ndaj do ta bëj të dallueshëm këtë kontrast. Xhamia dhe kishat madhështore ndër vendet tona të mjerueme, kumbanore dhe minaret e nalta mbi shtëpia tona përdhecke. Pra është kritik për një vend ku mjerimi është i tejskashëm, dhe feja, në vend që ta zhdukë ndekun midis institucionit të vetë dhe njerëzve, a e përkundrazi me mënyrën e vetë e thellon këtë ndek. Njeriu i vockël mbetet pas një të drejtë, madje me barkun bosh, mes dy ndërtesave gjigante, asaj shtetërore dhe asaj fetare, në Shqipërinë e viteve 30 të shekullit 20. Për Migjeni, kjo që kemi parasysh është një pikturë ideale e një kohe 1000 vjeçe. Ndaj ai kërkon reformim, reformim në gjithçka, reformim edhe në fe. Ka kritikë që thonë se Migjeni u ndikua nga dy filozofë, Schopenhaueri dhe Nietzsche. Schopenhaueri, ky filozof gjerman, ishte i njohur për pesimizmin e tij ateist. A i ngriti një pyetje themelore, a mundet arsyeja e vetme të gjej përgjigjen për botën? A i theksoi rolin e motivimit themelor të njeriut, që e quan vullnet, edhe te Migjeni në shpesh do t'a gjejmë fjallën vullnet në vend të fjallës njeri. Dikimi i Schopenhauerit njihet shumë i fort edhe te Nietzsche. Në poezin Trajtat e mbi njeriut, Migjeni do të ndije filozofinë e Nietzsche-s si një rreze dielli që e ngroh zemrën e botës së varfër që e rrethon. Simboli i mbinjeriut të Nietzsche-s aludon në nocionet e tij për vetë zotërimin, vetë drejtimin, vetë kapërcimin, vetë kultivimin. Në librin e tij kështu foli Zarathustra. Ai deklaron: "Un po ju mësoj mbinjeriun. Njeriu është diçka që duhet të kapërcehet. Çfarë keni bërë ju për ta kapërcyer njeriu?" Pra, mbinjeriu i Nietzsche-s është kapërcimi i të qenit njeri i zakonshëm, kapërcimi i vetvetes. Nënë natyrë, Migjeni e quan një vejush me gjithë shitue, që tashmë pjell vetëm hitra e fera, sepse nuk u gjetë më një burr i vërtet për të. Pra bota është vjetërsuar aq shumë sa ajo duhet të ringjallet. Dhe pikërisht për këtë duhet ky njeri, Trajta e mbi njeriut. Në armëri të trashëgueme, mbi njeriu vrejet me një grusht graniti që kur nuk do të thehet. Pra ky mbi njeri do ndryshoj shumë nga i njeriu apo malsori me grushtin e vet, i cili e kishte të pafuqishëm përballë malit që nuk pëzante. Ndonse duket sikur ajo që përfituron Migjeni është një qenie bitoksore me sytë rfena, në fakt këto janë detaje artistike, sepse ky instik rebelimi është fillimi i një shprese për ndryshim. Për ndryshim ku njeriu duhet të tejkaloj vetveten, se koha e re lindet me vdekjen e njeriu. Koha e re e jona vjen me vdekjen e asaj që na mban peng ndryshimin. Do të shohim gjithashtu një shqiponj të plagosur, shpirtin e ri,
qingjan kësaj shqiponje të plagosur, se si përpiqet të ngjitet lart. Mi gjeni do ta nxit, do t'i thot qëndro, do t'i thot fluturo, e megjithatë ylli i ri do të fiket. Është një gjendje pesimiste e krijuar kjo edhe nga sëmundja e pashërueshme në të cilën gjendet mi gjeni. Edhe motivet e poezisë së tij fillimisht do të kenë të gjitha ngjyrat e jetës, por më në fund, ngjyra e fundit që ngelet është ngjyra e zezë, ngjyra e vdekjes. Në poezinë Pesha e Fatit, Migjeni futet në filozofinë për fatin e njeriu, në raport me jetën dhe vdekjen, por jo më si një përditshmëri shqiptare, por në kuptimin e saj më filozofik. Fati na bani krymba, duke njohur hyun, shpirtnat skiftera deshën të bajnë pëllumba. Migjeni ironizon dhe ngrihet kështu kundër predikimeve që të luftohet e keqja me butësi. Tani do të kaloj nga këngët e mjedisit të zym shqiptar në këngët e përndimit, aty ku njeriu është me besim të vetvetja. Njeriu është i egzaltuar dhe shklet në delirium. Kulti i tij është kulti i shpeshur, jo vetëm nga robët, por dhe nga mentaliteti i vjetruar. Por me kë krahasohet ky përndim? Në asnjë varg nuk kemi krahasimin me Shqipërinë. Por krahasimi gjendet pikërisht mes rreshtave tek nën teksti, por të gjitha të mirat i pas ka ky përëndim, në apoteozën e hekurit shpohet toka, ty mi vret ndriçimin e diellit. Pra është e mira dhe e keqja e zhvillimeve industriale. Aq i fort është ky zhvillim që shfrytëzon punën e njeriut, sa dhe dielli thot me ironi, Migjeni do të lind nga përëndimi. Kalojmë prej këtej në këngë Më Vete, që është dhe e vetmja poezi e këtij cikli. E teksa veri u hyn në shtëpitë e komshinëve, në kupto të vendeve fqinje, ata gjejnë lidhjet mes fare fisnis, në kohën e stërgjyshërve që qenë fatosa dhe që u bën fli për fe e për atë. Por që poeti thotë se unë për vete i ambylla derën me reze këti veriu. A i nuk do që të mbetet peng i këtyre lidhjeve të vjetra stërgjyshore, apo i ëndrave të vjetra. Në këtë poezi, alegoria do të shpreh dhe një gjendje politike apo një kaos politik. Veriu nënkuptohet nga disa kritik si ideologjia fashiste që ishte përhapur në këto vende, por që poeti ja kishte mbyllur derën e tij. Tani, ndryshojmë dhe ne gjendje shpirtërore, së bashku me poetin, me këngët e rinis. Jemi te ekstaza pranverore, një kontrast i fuqishëm me këngët e mjerimit. Natyra është në lulëzim, në rilulëzim, dhe vetë ne ndjejmë këtë brenda trupave tanë. Ato folit që qelin në pemë, do të qelin dhe në trupin tonë. Dëshirat janë pa fre, ëndrat janë pa fre, kënaqësit janë pa fre, sepse të gjithë jemi të dehur nga era e pranverës. Dhe a ka gjë më të bukur që në këtë moment të ndiejmë dhe lulëzimin e dashurisë. Dy buz. Dy buz të kuqe, dy dëshira të flakta, që afshin ma thithën, gëzimin ma fikën, si fantazma ikën, ndërdo bota të larta. Po të kujt janë këto dy buz? Poeti i shkëput ato nga personi, nga vajza të cilën e le në ersi. Dy buzët e ti janë simbol, simbol i një dashurie, e cila i ka dhënë ati një kënaqësi shumë të madhe, fizike dhe shpirtërore, por që në momentin që ai e humbet, po kjo kënaqësi do t'i kthehet në një trishtim po aq të madh. Si randër poetët shqiptar, Migjeni do t'i këndoj
dashurisë fizike dhe jo vetëm asaj shpirtërore. Migjeni nuk është nga ata soditësit e dashurisë, por është përthithës dashurie. Ai e do dashurinë me dhënje dhe me marje për ta ndjerë të plot fuqinë e saj. Një nga poezit më me ngjyra të Migjenit është poezia e tij personale kushtuar ZB. Është fjala për zonjushën Bojka, e cila ishte mikesha e ngushtë e motrës së Migjenit. Është një fakt biografik se Bojka i shkruan pas vdekjes së tij dhe i tregon një moment kur ata të dy ishin takuar në një ditë me shi dhe Migjeni i kishte dhënë një pusull të bekoj o shi që u bëre shkas të qëndroj të shtëpia pran Bojkës sime e të mos shkoj në vrak, jam i lumtur e i stërlumtur. E kundërta e kësaj poezie të qetë, ashtu si qishte dhe ndjesia që jepte Migjenit Bojka, është poezia ndeshja. Por, a nuk nga ndodhë gjithmonë kështu? Kur jemi të lumtur nga dashuria, themi çfarë fati i mirë. Kur na brengos dashuria, themi çfarë fati i keq, çfarë kobi ky për mua. Në këtë poezi, Migjeni do të nxjerrë perversitetin e shoqërisë për ta kqyrur këtë dashuri, për ta prishur duke futur hundët në intimitetin e të dy dashnorëve. Çfarë do të ndodhi një natë? Ishte grua apo hynesh, ajo që zbriti në odën e poetit? A nuk është vetë ndjesia e pritjes së takimit dashuror, që i vesh gjërat me një tis hynor? Poeti i dashuruar e zbret të dashurën nga lart në odën e tij dhe thot: "Atë natë vallësuen ndjesit tona." Ndryshe nga poetët e tjerë shqiptar, Migjeni do të shkruaj dashurinë e momenteve të takimit. Migjeni do t'i këndoj çastit të takimit si një çast shumë më i rëndësishëm se sa premtimi për një dashuri besnike për të rjetër. Dhe një mend, ato na valzuen ndjesit tona me një vale dëfryese pa marun frym. Këto vargje të qojnë të shijimi i kënaqësis seksuale. Është një ndjesi që shijohet për mes dëgjimit të tingujve, kur poeti thot, ora këndon kangën e natës, e nuhati sa aromave, kur poeti thot, frymën i andjej, e vëzhgimit të formave, ku poeti thot, harmoni vijash të bindshme, e prekjes, buzët e njoma të saj, e shijimit, frytin e ambën të marveshjes. Aj shumë e dëshiron Migjeni këtë qast, sa në poezin lutja, a i do t'i lutet, hynis, asaj perëndie, të cilën e ka goditur gjithkohon me shigjeta, i lutet hynis që t'ja bëj të përjeqëm këtë qast. Migjeni i këndon gruas, po t'a vini re me kujdes. Migjeni nuk do t'i këndoj vashës gjipa prekur, si romantikët, a i do t'i këndoj gruas për ta patur më të plot kënaqësinë e vet, dhe shpirtërore dhe fizike. Dhe mendoni se sa bukur tingëllon në gegnisht grua. Tani, me këngët e fundit, udhimi ton është duke i ardhur fundi. Gjendemi në odën e poetit që është i zhytur në errësirë. Ai nuk na sheh, po praninë e lexuesit e ka patur për herë pranë, derisa gjithnjë i është drejtuar me ti. Vargjet pak dritë. Mendoni, një errësirë ekstreme, një qetësi ekstreme, një lloj si ajo e para lindjes apo e pas vdekjes. Le të lexojmë disa nga vargjet. Pak dritë, pak dritë, pak dritë, o shok, o vlla, të lutem, pak dritë në këtë natë kur shpirti vuen, kur të dhem e s'di ç'dhem, e syni gjumë nuk ka, uren, nuk di ç'uren,
e zdin se çdo. Flakën e romantikve që vit digjet për njerëzimin, tani e shojmë jo te qiriri si simbol i poezisë së lindjes, por tek një figurë originale e migjenit dhe një figurë tepër e fuqishme. Ata kisha pishën të ndezur dhe në majën e shpatës të shija vallën e burave. Të gjitha migjeni i kërkon në kulm, i kërkon në kulm, sepse shpirti i tij dhëm nga që nuk i arriti dot në jetën e tij. Ai i tërhet më parë se sa tjetrit heroit brenda vetes, i tërhet burit të dheut brenda vetes së tij dhe nuk i gjen as brenda vetes, nuk i gjen as jashtë. Prandaj dhimbja e tij është dyfishe. Akoma më e dhimbshme atë e bën e papërcaktueshmja, jo qëllimi, jo kuptimi. Kjo është kriza e thellë e vetmisë njerëzore. Në mesin e natës, kurdo ende shumë kohë që të vi drita e mëngjesit dhe nëse vjen, prej vuajtjes nga sëmundja, a i she se si syt i zmadhojnë. Kemi një hiperbol të fuqishme, sy zmadhojnë, dërsa trupi të kuret e të kuret e të kuret. Dhe duket, si ku mbeten vetëm këta sy, mi gjeni në fakt, detajin e syve e ka shumë fort, e përmëndëm të syte e shilta të mjerimit, e përmënd dhe për syte veta. Syri është ai, që ka të regon, se që ndodh në brendësi të vete son, dhe jo vetëm të trupit ton, po të shpirtit ton. As një poet si mi gjeni, nuk e ka dhënë degradimin e trupit fizik, i cili e krahason atë me një flamur të reckosu. Ndaj, mi gjeni do të përzër frymëzimin, do të quaj frymëzim të pafat, dhe me njëherë, mendja do të nashkoj, kur ai thot, këngët e mia të pakëndume, mbase do të jeni vori im, në këtë rast do të na vërtetohen fjalët e ti. Tani, do të shohim me dhimbje, trupin e poetit ton, që dergjet, jo në një flamur kombëtar, por në një flamur melankonie të trishtueshme. Dhe këta flamur nuk do të valviten vetëm në pragun e banesës së tij, por në pragun e çdo shtëpie, për të treguar jo vetëm një lëngim personal, por dhe një lëngim shoqëror. Prandaj arti i migjenit është universal. Është e dhimbshme kur mësojmë se poeti u largua i ri, por ama do t'i quajmë fatlume momentet e frymëzimit të ti, ku jeta pasqyrohet në të gjitha dritërimat e saja, me të gjithë bukurin dhe me trishtimin e vetë. E kush do të shkruante më bukur se sa mi gjeni, për njeriu e vuajtur, që vdes pa parë t'i realizohen ëndrat e veta. E pra, këto gjendje ekstreme vuajtjesh do të sjellin një art ekstremisht të bukur. Mi gjeni do të thot vetë në kangën e ti të fundit, për dit shoqart e më qartë, vuaj, thell e ma thell. Por ama, kura i hapsy, do të shoj prapë rezen e djelit bifaqen e ti. Po kështu, në momentet e fundit, do të këshiloj fluturën, që të bëj kujdes e mos bëhet pre e flakës e lampës. Si kur se ai, që jetoj deri në fund, vuajtjen e jetës, pa u kursyer, nga të ftohtit e shiu, për të shpërndar dije të nxënësit e ti. Shkrimi i fundit i migjenit, për ironi apo coincidence, është i fundmi Skënderbeu. Ku janë orat dhe nuset? Shtoj zavallet, azanat, ku janë? S'po flitet ma për valet e tyne, as për sytë e tyne që të shitojnë, a të bajnë fatbar, s'po flitet ma. E pra, shpresa mbetet e fundit, shpresa e migjenit, vdiq e fundit. Poeti nuk e kreu të plot ciklin e vet biologjik jetësor, por ama, a i e plotsoi atë për mes kangëve të ti. Ne nuk e dim nëse sot a i është duke i rënë pash më pash ferit, por ama jemi të sigurt
që poezia e ti qëndronë në majën parajsore të poezisë shqipe. Ndajemi këtu me dëshirën për t'i u rikthyer përsëri këtij udhëtimi dhe për të zbuluar gjëra të reja, aq i mistershëm e i thellë është labirinti i shpirtit miqenian.